Debati i gjatë dhe i ashpër për është zhvilluar para miratimit të rezolutës për dënimin e krimeve e gjenocidit serb në Kosovë. Dhe plaga më e madhe është mungesa drejtësisë për viktimat e gjenocidit, të cilin shteti serb e ushtroi mbi popullin tonë. Ndërsa publikimi i fotografisë nga deputetja Flora Brovina, ku shihet dhunimi i një gruaje nga serbët gjatë luftës në Kosovë, ka zgjuar reagime të mëdha. Reagimi i parë ishte nga deputetja Saranda Bugujevci, e cila ishte plagosur rënd gjatë luftës në masakrën e Podujevës, ku edhe humbi një pjesë të madhe të familjes. Për mua është shumë shqetësuese që është dikush e shfrytëzon vujtjen e dikujt tjetër, prapë për përfitime dveta. Është komplet e padini tetshme që tregohet një fotografi e tillë. Por kjo nuk e ndali deputetin Brovina që të publikoj edhe një tjetër fotografi. Ndërsa Prokuroria e shtetit në përmjet një komunikate për media ka bërë të ditur se do të hap hetimet për dhunim. Ish presidentja Atifete Jahjaga veprimin e sotëm të deputetes Brovina e ka quajtur të turpshëm. Ndërsa rjeti i grupit të grave të Kosovës thot se Brovina shkeli dignitetin e të të mbjetuarve të dhunës seksuale. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë.